Bashkësia lokale e fshatit Shajl ka shpërndar hallf me rastin e fillimit të muajt të shenjtë të Ramazanit. Hallva është përgatitur nga kuzhina popullore e Mona në këtë fshat, ndërsa ishte sponsorizuar nga disa mërgjimtar, kompani dhe banor të Shajlës. Shpëndarja e hallvës është bërë përpara hapësirave të bashkësisë lokale të këtij fshati për çdo kalimtar rasti. Sinan Elezi, kryetari bashkësisë lokale të Shajlës, pasi i falenderoi donatorët për organizimin e sotëm, uroi çdo besimtar për agjërim të lehtë e të pranuar. I falenderojm donatorëve, ka qenë Embetoni, ka qenë Afeti Minheni, edhe Agjilunja, edhe vendasit e Shajlës për këtë organizim, këtë kontribut, të ka hallë për të gjithë që kalojnë, që të jetë kjo ditë e pare Ramazanit me ëmbëlsira, dhe vu faleminderohem shumë, ishala kjo ki Ramazan në prëmë barësi, bereqet, shnet, lumëturi, dashuri, njëni qetit. Elezi ka ftuar të gjithë bamirës si që të solidarizojnë gjatë këti muaj me familjet në nevojë. Vu bëj apel gjithve bamizve që të paramendojnë nevojtare që kanë nevoj për këtë dit të gëzësh një nevojtar o shumë gjo e modhe, kësë me e gëzo familjen tonë dhe prande kutë nejnë dhe një nevojtar, duhet të apin sadaka, se sadaka e është mbrojtja e pasurijës vete dhe familjës vete, prande i duhet gjithmonë tjena një një qetit dimës. Hallva është ndarë pos banorëve të Shajlës edhe për ata të fshatit Forinë e Çegrantë, të cilët gjatë shpërndarjes të të njëjtës kalonin aty pranë.